Sikur na e mëson artin e jos, kjo lloj eksperience? Po patjetër. Pra këtu janë edhe përfundimet edhe në shoqëri, domethënë të agjerimit. Ka njerëz, të cilët ne i njohim, edhe sigurisht edhe kemi edhe në familjen tona, që janë të mësuar të dëgjojnë shumë edhe asnjëherë nuk dinë me tha jo. Dhe kjo shkakton shumë probleme në jetën e tyre. Për shkak se detyrohen me prish shumë plane, pa arsye se nuk dinë me tha jo. Dhe kur ti fillon me abstenu, me vetë dëshirë, për ushqimi, për aty që ti ke të lejon, ti mësohesh me thonë jo bre, ka mundësi me thonë jo. Dhe kjo pra e mëson njeriu artin e thënit jo. E ishin ndoshta formula e suksesit. Pa arsye se njeriu kur atë që cilën e ka përditshmëri, fillon dhe ta mësoj të selektoj, disa t'i veproj, disa t'i mos i veproj, ka shi aty një cilët janë dëdëmshëm për të, atë cilët ja vështirësojnë jetën, e mëson ma lehtë të thotë jo. Dhe kjo do të ishte çelësi i suksesit.